boa. Mia. Ce-a băbăm tu? Pici. Por ricota? Cot. Mă pëlqen. Të them unë diçka për rrugën ty. Ha? Në rrugë, mos t'i beson njëri ju. Ja, më shiko mua, nuk i beson njëri ju. Okej. Okay. S'po i besoj. Më pëlqen. Po si quesh? Eri. Eri? Po. Nuk më pëlqen Eri. Si do? Beri. Ta voj Beri. Beri, po nuk është se kanë ndryshim të madh. Eri, Beri. Shh! Mos i beson njëri ju. Okej. Okay. Do një tek e bar. Ha? Ama. Jo, faleminderit, jo. S'më beso mua ti. Po ti vetëm the nuk do t'i besoj njeriu. Tash për njerëz tjerë, mua do t'më besosh. Ne kemi konfidenca tash. Ne kuptova, kuptova. E di sa mirë do të bënte. Jo, po nuk du, nuk vi, më vjen keq. Mirë, do kokainë. Jo. Jo. Ama. E ke cilësisë lart, e bën maratonën për 5 minuta. Vjen keq, nuk vrapoj. Nuk pëlqet vrapoj. Ama s'po do speed. Kristalin, e ke super, direkt për partin, thësh. Jo, migos, nuk pi unë këto, thash nuk du gjë. Po më ofendon, unë të them ty si t'jetosh, të tregoj si t'jetosh, si të përballesh me rrugën ti mua, më thua jo. Po mirë, okej, okay, me që qe ka qenë mirë kështu, po marrë një qese me barë. Ik më sh**, antidroga. Po unë thash që nuk du gjë, më qështu. Se si, e dia që e droga gjitë, e ka pa dhe një, e 20 i sotë.